Mungesa e prodhimit vendas në tregun e fruta-perimeve në qytetin e Kukësit ka bërë që çmimet e produkteve të jenë akoma të larta dhe të papërballueshme nga konsumatorët në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Ata thonë se çmimet janë shumë të larta dhe nuk e përballojnë dot një kosto të tillë, pasi të ardhurat që marrin I shpenzojnë për blerjen e ushqimeve bazë të shportës. Çmimet e larta reflektohen më së shumti në prodhimet bujqësore që vijnë nga lushnja apo rajonet e tjera të vendit. Patatja janë shumë shtret, se s'ka prodhuar lushnja, e vendit sa dalë akoma në prodhim. Trangulli është 300 lekë me shumicë, domatja 600. Patatja 900 lekë më shumë. Jo, nuk përballohen. Sipas pensioneve janë të nolta. Domatja më atë bash. Në më shtret. Çepa. Patatja më shumë 1000 lekë patatja s'ka më vaki në dëshën kurs. Po më mor me 900 lekë. Kene patate, sot e mor me 1000 lekë. Në ditët në vijim, pritet që tregu I fruta-perimeve në Kukës të pësojë ndryshime, sa I takon çmimit të prodhimeve bujqësore pasi fermerët. Nxjerrin prodhimet e tyre çka sjell edhe konkurrencën mes tregtarëve, e si pasojë pritet që edhe çmimet të pësojë një ulje, që sado pak e vogël është mjaft e vlefshme për konsumatorët dhe qytetarët kuksian.